Se nuk ekziston në fenë tonë që kur një person e do një person, të shkojë tek një person që ky personi t'i bëjë ndaj gjë këtij personit që ta dojë këtë personin. A bën të shkojmë te hoxha për hajmali kur kemi probleme me një person që e dojmë? Po çfarë t'i bëjë hoxha atij personit me hajmali? Është njësoj si kur thush, a lejohet që shkojmë tek një magjistar kur e duam një person pa ai nuk na don neve? S'lejo, del prej feje, bëhesh qafir. A lejohet që shkojmë te hoxha me bë hajmali kur e dojmë një person? Po çfarë t'i bëjë hoxha këtij personit me hajmalin? Domethënë ta kthej tek ti, pra indirekt të bëjë magji, se nuk ekziston në fenë tonë që kur një person e do një person, të shkojë tek një person që ky personi t'i bëjë ndaj gjë këtij personit që ta dojë këtë personin. Ekuacioni fuqisë 7.